Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Costner dhe drejtoresha e misionit të Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID në Kosovë Lisa Magno nënshkruan të njëjtën një donacion prej 1.6 milion dollarësh për Kosovën në kuadër të marrëveshjes mbi grantin për objektivat zhvillimore ndërmjet të dyja vendeve. Marveshja fillestare e këti granti që unë nënshkrua në nëntor të vitit të kaluar, i siguroj Kosovës mbështetje prej 33 milion dolarësh, ndërka shtani vlera e përgjithshme e saj arriti në 34.6 milion dolar. Me të synohet shërbimi më i mirë ndaj qytetarve nga institucionet logaridhënse dhe efektive të qeverisjes, si dhe rritja e mundësive për pjesëmarrje gjithëpërfshirëse demokratike dhe ekonomike. Objektivi i parë zhvillimor përqendrohet në mbikëqyrjen e institucioneve nga ana e qytetarëve dhe shoqërisë civile, ndërsa i dyti adopton një qasje më të gjerë ndaj pjesëmarrjes demokratike. Zonja Osmani tha se për te mbështetjes financiare, kjo marrëveshje evulos për kushtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për t'i qëndruar afër popullit të Kosovës, duke nënvizuar se marrëdhëniet e Kosovës me SBA-n nuk janë vetëm strategjike, por ekzistenciale. Ambasadori Amerikan në Prishtinë, Philip Costner, tha se është shumë e rëndësishme për Kosovën që të arrijë vetëqëndrueshmërinë. Self-sufficiency means leadership. Vetëqëndrueshmëria nënkupton udhëheqje, udhëheqje që vjen nga qeveria e Kosovës dhe jo nga donatorët ndërkombëtar. Udhëheqja kërkon nga qeverisja që të qartësoj synimet e veta, të zhvilloj strategji dhe të hartoj planet të veprimit. Kjo do të thotë që planet e qeverisë menaxhojnë dhe financojnë vetë programin e tyre të zhvillimit, derisa ndihma jonë mbështet synimet tona të përbashkëta, këto burime janë jo të përhershme, prandaj duhet të përdorem burimet e sotshme për të shtruar rrugën e një Kosove të vetëqëndrueshme në të ardhmen, tha zoti Costner. Që nga vitin 1999, USAID ka investuar në emër të popullit amerikan më shumë se 950 milion dollar në rrugtimin e Kosovës drejt vetëqëndrueshmërisë. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.